Përshëndetje, jam Adi dhe në këtë tutorial do të tregoj si do të krijojmë një modal. Open modal, ka shumë e ngjashme dhe close modal. Kaq. Këtë do ta bëjmë në React. Për të krijuar React app, npx create React app, por për të vazhduar të na duhet kod editori, unë do përdor Visual Studio Code, ndërsa për të vazhduar do të na duhet nodejs e instaluar në kompjuterin tonë. Të parë nodejs, Visual Studio Code dhe së treti krijojmë create React app në Visual Studio Code. Atëherë unë kam një folder bosh ku me të djathtën kthem open with code, të hapet pikërisht në atë direktori. Po ta shikoni, jam në coding workplace tutorials modal, jam pikërisht këtu. Thoja coding workplace tutorials dhe modal. Është e njëjta gjë. Për të vazhduar, do të mbyll të button pak. Atëherë, do të them në px do të krijoj një template të gatshme të Reactit. Në px create vis në mes ose minus React vis në mes ose minus përsëri dhe hapësirë dhe emrin e appit, modal. Në këtë rast, enter, dhe duhet filloj të instalohet. Mirë, po me që zgjat rreth 2 minuta instalimi, unë do i bëj pauze dhe do rikthehem pas pak, pasi të përfundoj instalimin. Instalimi përfundoi dhe pasi përfundon instalimi dhe nëse ka shkuar gjithçka me sukses, do të keni diçka të tillë. Dhe në fund fare cd modal dhe yarn start. Atëherë, nga këtu jemi në këtë direktori dhe duhet futemi në këtë direktori këtu, të cilën mund ta bëjmë duke thënë cd modal dhe emrin e direktorisë ku duam të futemi. Futemi në modal, pastaj në pm start ose yarn start. npm start. Enter. Dhe këtu duhet na hapet porta 3000. Localhost 3000. Mund të mbyllim këto. Nuk do punoj shumë në CSS, do jetë diçka elementare. Sa të bëhet gati starti. Në parë vonon pak sekonda. Është shumë e thjeshtë, por gjithsesi për kujtesë, për dikë që është fillestar, si ti krijoj një model në React. Duhet përdorësh sot të bësh një browser update, mund ta ekzekutojmë këtë komandën në fund. Dhe jemi këtu brenda kësaj direktorisë. Duhet të shkojmë në screener, në source, të shkojmë në source, dhe app.js është faqja e parë që do na shfaqet në browser. Është pikërisht këtu. Dhe kemi diku këtu layer, mund të ishte më sot. React, edit, në source-ot, directory, përditëso, ose rregullo, ose tjetërso, ose ndrysho, në mënyrë që të shikosh ndryshimet këtu. Por ne do të bëjmë gjithçka, duhet kemi diku këtu ku është mëso React, të bëj një buton. Do ta heq këtë an, dhe do t'i them buton hap modal. Të vogël, në këtë mënyrë, hap modal. Që kur ta klikoj, të më hapet një model të cilin do ta krijoj në tek source-i, të krijoj një directory të quajtur components. Dhe brenda kësaj direktorisë components do krijoj përsëri një directory tjetër, do ta quaj modal. Dhe brenda modalit do kemi dy fajla. Një modal.js
Dhe është me modal.js. Hapim vetëm pak. Dhe brenda këtu do kemi edhe një file tjetër, modal.css. Në këtë mënyrë. E tani në modal.css, thjesht në css është pik wrapper. Kjo është një klas të cilës dhe i them pozicioni do jetë fixed. Atëherë do ta kemi top 0. Do t'i them vetëm për të rënë një background color. Do t'i them ok, kjo është një ngjyrë që bie në sy. Kemi z index patjetër sepse duhet që të jetë njësh. Ose nëse kemi njësh diku do dojmë të ishte më shumë dysh. Do të kishim width. Të mbulonim të gjithë hapësirën 100%. Dhe height po ashtu 100%. 100%. Në rregull. Ne këtu constance dhe them modal, e cila do të jetë barabartë me një funksion arrow. Do ta eksportoj default modal. Dhe te ky funksioni arrow do të bëjmë një return të shpejtë. Në return do të kemi një div. Të bërëm mirë të fshive një herë. Një div. Ku brenda divit do shfaqim vetëm një paragraf dhe themi modal. Si fillim, do ta vlerësojmë, por si fillim kaq. Importojmë edhe css-n. Import fix. Në div do të kemi një class name. Në mos gaboj i tham wrapper. Shumë bukur. Tani këtë do doja ta shfaq këtu. Në app.js, së pari do më duhet të importoj. Dhe trim të gjitha, nuk më interesojnë. Import modal from components modal. Në rregull. Dhe duhet ta shfaq pikërisht këtu. Dhe ja ku është modali, bëjmë save. Nuk mund të gjej thot modal.css. Modal.js drejt pik // Dhe ja ku është modal dhe background i blu, mund të kishim komponenti modal. Tash nuk do. Thjesht mund të kishim këtu tani një buton tjetër. Mbyll modal. Close modal mund të ishte. Kur ta klikoj tani duhet më zhduket. Për ta bërë këtë, duhet të kem diku një referencë për ta startuar dhe për ta ndërprerë. Atëherë në app.js kam këtë hap modal dhe mbyll modal. Duaj që ky modali të më shfaqet kur unë dua dhe jo në start. Dhe këtë do ta bëj tek funksioni, do të them const. Do të them faq dhe ose modal presje stat modal duke përdorur useState. Dhe vlera fillestare do jetë false. Por useState do më duhet ta importoj nga React. Kjo thot import React presje. Ke përdorur këtë dy klapa gjerpërushe dhe useState. From dhe React. Në këtë mënyrë. Edhe kam modal, stat modal, thot nuk jam përdorur kur. Atëherë si them që këtu.
nëse kam një model, jam unë gabim, klapët qerberueshe së pari, e them modal, nëse kjo këtu është true, të mund ta bëj duke përdorur and këto dy shenjat, më shfaq të modal. Ok, dhe ja ku është duke. Tani, kjo do të thotë, nëse kjo është true, konstanca këtu modal është true, momentalisht është false, vlera fillestare, dhe nuk na shfaqet. Por nëse këtu e bëjmë true, ai do na shfaqet. Back, false. Tani tek butoni, do të them on click, dua që të më bësh të veprin. Një funksion arrow, ku do të them set modal to true. Nëse jap tani hap modal, tani duhet më bëj mbyllë modalin. Për ta bërë mbyll modalin, tani unë do pasoj këtë set modal tek komponenti modal, do ta pasoj si props set modal, është i barabart me këtë set modal. Tani do shkoj tek modal, pikçejes te komponenti, do ta marr si props, dhe ky botoni do të them përsëri on click, në do bëj të kundërtën, nuk do ta bëj true, por do ta bëj false tani. On click barabart me në funksionin arrow, ku do të them set modal false. Në këtë mënyrë. Mbyll, hap, mbyll, hap. Kaq e thjesht ishte, mbyll. Mund ta punem që të shikoni të ikim pak. Modal CSS, dhe ta bëjmë with 50%, dhe height, jo 500 për 50, dhe height përsëri 50. Ne vërdu që të kemi gjysmë dritare që të shikoni, nuk kemi të tërsuar faqen, por thjesht kemi hapur një dritare të re. Hap modal, dhe ja ku është, mbyll modal. Hap, mbyll, ose le të shkrim with 100%. Në këta mënyrë, hap, mbyll. E hapim, mbyllim. Tani është thjesht çështje filimi, çështje CSS-je, për ta bërë më të bukur, më elegant. Por vetëm për t'ju thjeshtësuar gjëra se sa e thjesht ishte për të realizuar një modal në React. Së pari, në app.js, shembull në këtë faqen, në pak sepse nuk klikua, kemi krijuar një konstancë duke përdorur useState, dhe kemi bërë modal, nëse dini useState pranon dy vlera, A dhe B. A-ja gjithmonë mban çfarë ne kemi vendosur në useState, ndërsa B-ja gjithmonë na ndihmon për të tjetërsuar vlerat e A, se mund të kishim A dhe B. Dhe këtu do ta kishim B, sepse me B e tjetërsoj. Dhe këtu do të ishte B-ja true. Në këtë mënyrë, dhe kemi app.js modal is not defined, pa tjetër, sepse është A tani, nuk është më modal, është A, dhe është i njëjti muhabet. Është përsëri e njëjta gjë. Kjo është përsëri për t'ju thjeshtësuar gjërat, A dhe B. Nëse kemi A-ja është true, nëse këto janë, nëse është tip kushti, nëse A-ja është true, na shfaq këtë modalin. Modali është drejt këtu. Këto thjesht janë atribute që i pasojmë. Na shfaq modalin. Nëse është false, kalo të krejashti tjetër, mos e lexo fare. Por normalisht nuk vendosen A dhe B sepse nuk kanë sens. Mund të ishin tare. Dritare dhe ndrysho dritare, dhe këto do të thoshim nëse dritare është true, shfaqe, dhe këto do të kishim vetëm pak,
ndrysho dritare, do t'i pasonin vlerën ndrysho dritare dhe këtu do të kishim ndrysho dritare dhe tek modali përsëri do të merrnim ndrysho dritare dhe ndrysho dritare. Në rregull, është e njëjta gjë pak a shumë. Hapim pak, hap dritare, mbyll. Dhe ta bëjmë këtu. Komponenti mu mbyll dritare. Dhe tek hapi, hop, jemi, hap dritare. Bukur, hap dritare, mbyll dritare. Është shumë e thjeshtë. Besoj, ishte më e thjeshta, mund t'i fshi edhe të gjitha këto. Këto ta heq nga. Lë X, ta heqim dhe headerin. Dhe kemi vetëm hap modal, mbyll, hap, mbyll. Ka që thjeshtë. Dhe t'ju thjeshtësoj rrjeshtat, ta shikoni sa më qartë. Logo nuk në duhet. Dhe letri, atëherë kemi importuar useState nga Reacti, ku kemi dritare dhe ndrysho dritare. Sikur tham A, B. A-ja shfaqet, B-ja ndryshon vlerën e A-s. Dhe vlera A-s duke përdorur state. Dhe vlerën startuese kemi false. Thjesht kemi një kusht. Nëse ky kushti është true, shfaqe, vazhdo lezo rrjeshtin. Nëse jo, vazhdo në rrjeshtin e dytë. Mbyll, hap. Më thjesht fare. Kemi një modal. Ku thjesht kemi krijuar një funksion që e kemi eksportuar atë, cilin e importojmë tek app.js këtë funksionin dhe shfaqim sipas dëshirës tonë. E gjithë. Pjesa është tek kjo fjala kyçe që duhet ta pasojmë si props në mënyrë që të kemi akses për ta ndryshuar këtë vlerën nga false në true dhe nga true në false. Kaq ishte, ju përshëndes, shihemi në një tutorial të radhës.